ochii. E, bre, e unul am personaje roli creator. Cum să roli creator? Unul am și roli creator. Hai, veci fac. Unul am roli creator, unul am regizori. Haide, taș de prădane. Gati! Scena 2, 4, 4, seriali, par, vendu. Oh, stop! Cu ce stai idiot ce ca scru seriali, par? Une. Po ti ma mirë në mësu tesin se mu marrë me punë buja. Fshieni ato! Nuk është kësë seriali i parë! Po dhe po, jo normal që nuk është. U kun Esmeralda, Terra Nostra... Ej, fat... a po me thonë seriali i parë vendorë? Jo nuk banë. A dhe me gjela, i më vjetë ju. Ka pas edhe seriale tjerë vendore për para. Ka qip për shabu mahala jonë. Ka qenë, ma mu të me tregje po vetë, ma dhe ka qenë, isha për këtë kamisha... Ka dalë botë se familje Mundirë në Sireon i parë dhe ndurë dhe të këhave? Që, familje Mundirë e bëri 3 vjetë të gjyqa të këpunu? 3, kodra 5. 5, qosh. Ajde, krymata! Goma, dhe në qa, në gobli. Un po shkoj në gërbet edhe kur ishala sytë si aushe. Kure i ko, kure! E, njerës, a pengoni një sare po me të shkut shkut shkut, a? Pengoni! Hajde, maco, vapa! Prashit, po pa më fani. Si ku së ndëruar, po shih një dhe ju vetë se me këndu ne do të kam punë në epizoda të ashme të këti seriali. Pra, kjo nuk jo, nuk është kur gjo. Po me pas edhe ma zi, do po të zi e ma zi. Po me zezë e kësoj punë është bekimi. Ajo shqa që zi, sa që na nuk kemi ditë, nuk kemi ditë këtë mi adhon me lujtë. Pra i kemë tri propozime. Ju zgjedhni më të mirin dhe më të përshtatshmin për zyrin tuaj natyrë. Ja fotografi. Ai cili ju pëlqen më së tepër mi, votoni në email adresën kafeneajonmaimuni@cmbonline.net. Do të thotë cmbonline.net. Aha. Dhe gëzuar viti 2005, shnet dhe gëzim. Falem. Ha. Çes me rëndë ti këtu? Unë jam zbeja? Po. Po grim, shumë grim kanë si ftyrës. Ajde, atë kisë e smut. Ajde, smut, kesh jëmë grim. Gëzuar, gëzuar. Bra, une nuk qenë ka prënari këti lokali, baba e hënë qenë ka prënari këti lokali. A i tha që ka fitu me djerë, se halë po thoi që ka fitu në zhëllë. Po tash, kur te qërë hëllë hëllë a djerësi dhe diko njeri u ma bebër se sa kur fitu në zhëllë. Pra, edhe halku, edhe baba e ka këtë. Kërejt e ka mirë, kjo është motër e janë. Po, edhe kështu duhen me mendu krejt ata që mbajnë kafene, se për ndryshe nuk munde me pas punë, kuptot nëse dojnë me pas. Zotë Ministër, omleti juaj është gati! Është marë omleti, oki? Omleti në këmë të pranë! Jo, dhe të minisër, kjo është taranda. E zi e rogi për e shash për bashkë për dhe. O di, shka e zbe u rogi shlo. Mos në u zbe, dhe të minisër. Nata e dytë, të viti tri, unë e mnenë që medalë në festu di ka. Dura me ne këtu me mundu pak me zbut bilancin katastrofal dhe viti të kalumë. Minusëm 5.400 euro. E ku vetëm borgë juaj, zoti ministër, është dikon 835.24 cent vesh në 10 orë. A te? Sa bukur për feste gjondi? Ok, mund të shumë aja prugën se sot të këmë e pagu danesën. E, në minus dherin që shorë 2005, amë. Pasha, zoti, nëse nuk e paguim, në sot të banesën nuk këmë këmë e pjaj. Seriozisht? E, sa për tjetër ja vëndë gjithë. Po të mirë, zoti ministër. O dhe hanë, me jam nejmë fëllë. Tonë gjithë. Mirë fërë, po a ka dikush me dëshirë tjetër sa baba dimër i këtu, a? Po, baba dimër, a ka mundësi për pak shqipësi, se nuk po mojmë konceptu.
U e ka këtë ashtin? Cëllë?